Mirëmëngjes sërish për ju që sapo e keni çuar televizorin në ekranin e ABC, jeni duke ndjekur ABC-n e mëngjesit, si gjithmonë nga ora 9 deri në orën 10, ju do të jeni në shoqërinë e gatimit me receta fantastike që gatuan sigurisht zonja Florenca Reci. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, më gjete në punë si për borë. Tani janë visat, kështu do i kapim, mat duke gatuar. E para një vit të mbar. Edhe për juve një vit të mbar për të gjithë punojnësit e këti emisioni, për gjithë televizionin, një vitin bar, që ndjekin, për gjithë ata që në ndjekin, për gjithë ata që në duan dhe i duam. Po, po. Po. Tani, ne e tham që fillim të emisionin se cila do t'jenë recetat, për sot po. Kemi qofte me oriz po. Dhe sup me mish gjeri. Po. Tashi, qoftet me oriz, orizin, orizi është aji që kam betur, okay. Nga vitili. Kur ashtu orizi që kam vetur, duket sikur janë ato kështu, po realisht nga që kemi bërë po, shumë, po. Ka çfarë të mbesh? Shiko, këto qofte bëhen edhe pa na mbetur orizi, po ne tani do shfrytëzojmë momentin se zakonisht tavolinat... Po, orizin e kemi gati. Po, tavolinat zakonisht janë plote për plot, edhe sigurisht ushqime mbeten, mirë është mos i hedhim, mirë është ti përpunojmë sigurisht ne, të nesërmen, si që ose mbas një ditë tjetër. Shumë njerëz, po, thua ti se sa veta jemi në shtëpi. Ai veprim bëhet zakonisht bora për të treguar që viti të na shkojë me bollëk. Ai ti, jo se kemi do të konsumojmë plot. Unë në fakt kur bëja urimin për këtë vit, thoja gjithë në tryezat, xhepat dhe zemrat plot. Po. Shumë e bukur. Edhe xhepat janë të rëndësishëm sepse nuk mund të jesh i kënaqur. Po patëm xhepat nuk blim dot gjelin po, dhe nuk bëjmë dot orizin po, dhe gjithë ato. Tani qoftet me çfarë do t'i bëjmë qoftet ne? Qoftet do t'i bëjmë me oriz, ja tani do vë tiganin unë se vatrën e kam desur, edhe do t'i bëjmë me vezë, po, me vezë, rigon, piper, djath. Okej, okay, ne do të kemi po, edhe për pak sekonda recetën në ekran, po, e kemi në këto momente po, qofte me oriz, për të gjitha ju zonja që ju kanë mbetur orizi nga darka e vitit të ri, na duhet 400 gram oriz, 100 gram djath, një kokër qep, një telpi hudër, 2 vez, 20 gram miell dhe nene xhik. Pra këto janë të gjithë ingredientët që duhen për të përgatitur këtë recet ditën e sotme, qofte me oriz. Pra edhe njëherë kemi 400 gram oriz dhe unë pjesën tjetër nuk e mbaj mend se u hoqë nga ekrani, po do të kemi mundësi ta ndjekim sërish recetën të afishuar në ekran. E kemi tani 400 gram oriz, 100 gram djath, një kokër qep, një telpi hudër, 2 vez, 20 gram miell dhe nene xhik. Tani Florenca, ne po, kemi nisur, orizin e kemi gati, po, ja, se orizin do ta hedh unë, po. Qa, cili është hapi i radhës, çfarë duhet bërë do tani? Do ta hedh orizin këtu, në tas. Tani, për çdo gjë ti e di që mua do më thuash, bora më jep këtë, më jep atë. Kemi hedhur orizin në tas, okay. Okay? Do t'i hedh brënda djathin, do t'i jetë brënda djathit. Djathit thërmohet, apo do, po, do të bërë në sovat bukla? Tek ajo rendi atje. Ha, të kjo? Po. Odhe në qik djath të bardë, të but. Këtu? Po. Okay. Qik djath të bardë, të but. Do të hedhë tani pak djath kaçkaval. E kemi dhe djathin kaçkaval. Po ke pse bëhet me dy lloj djathrash apo e bën si të duash, me dhe me tre po deshe. Ah, si të duash, mjafton okay, që të ketë djath. Të ketë shije të ndryshme. Po, po. Ja tani do të hedhë edhe këtë djathin kaçkaval, që do t'ia grit brenda. Të gjitin po, atë. Vez mund të jedhim si pas dëshirës 2 kokra, 3 kokra, 1 kokër, si të duan. Veza, qa funksioni ka në gjithë këtë? Lidhse. Lidhse. Veza është lidhse. Okej. 2 kokra kemi në sot. Po. Do të jedhim rigon, më gjenë qik rigonin, më rigon, duhet e rigon, kesh këtë e sirtari, më mirë ja kur hapë sirtarin këtu. Është i pari. Po. Dhe gjo, unë jam ajo nusja e rejë që sa ka marrë në shpi. Sa hapë sirtarin e dashur. Po, më falë, që a ishte dhe njërë, sa rigon. O, borë. Më falëni, por... O, rigonin e një! Po, e një, po, si se një... Më falë. Ka dhe aromë shumë të këndshme? Po, është shumë i mirë. Do t'i edhim rigon, piper. A, të duhet e piperi? Po, piperin po e gjejun këtu? Po, e gjejun. Piperin zi? Piperin zi? Që ke aty, po. Ok. Një bë dhe piperin. Edhe piperi. I ka bërë gati Albani këto. E po tani... Se ishin të mbyllur. A i është i zoti shpisë. Unë jam thjesht një eftuar. Po. Që vim dimojnë do njërë nga ta mishte mirë, që ti kur përgatit darkën, ata ta asistojnë, se japin kontributin e vetë. Bora, më gjeja ty edhe pak pluhur hudre. Ka aty. Pluhur hudre. Këtu e gjejo? Shë ajo? Po. Po. Êshtë ajo? Hudre grirë. Po, ajo. Okej. Sa jetë nga kjo? Po, ja do ta jetëm.
sa për t'i dhënë shije. Po, patjetër. Që është hudra prezente. Po. Po hudra mund ta bëjnë ato që s'kan plurur dhe mund të bëjnë edhe hudër me tenpi që kanë dhe mund ta grinë me pak vaj me thik. Voilà. Vaj. Po. Këto në fakt të qofte zakonisht në pjesën e jugut I bëjnë në ato tiganët që I jepë emërtimin qefqi. Ah, qefqi. Ne do I bëjmë ndërkohë të këtë tiganë që është në zjarë këto. Po, nuk janë tamam si ato, më kupton? Okay. Është një mënyrë tjetër. Një version tjetër. Ne kemi një version tjetër. Po mirë, ne për sa persona po I bëjmë këto sot? Këto ne po I bëjmë për 6 persona. 6, nga 2 copë të hajmë. 2 jam unë, një operator, 2, 3, 4, okej, jemi 6. Ti hedhim vezën tani. Veza I dhe direkt aty, nuk ka nevoj që të rishet në jenë tjetër dhe pas të të edhësh? Ja, ja, ja. Okej. Po këte mund të afusësh, apo nuk duhet të bësh në blender, që mund të frazosh të gjithën? Apo I këm pastaj komplet forma? Jo, që pun ka blenderi? Në falë, ishte një ide e personave që nuk ja thonë shumë përgatim. Bojkot, boj modest në Florenca, se gjithë e din që unë kam bërë baklavan vetë si vjetë. Si të do libora? Kam si një copë sot, do të aprovosh. A shua? Po. E ke bërë vetë, vetë, vetë? Po, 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 vetë, ja, mu, ja. Me ato duar, e? Ja dhe ja. Okej. Vetë e kam bërë. Do t'i hedhim edhe një... Qa të duar? Një lugë mjell. Mjell, po kemi mjellin? Dhe mjellin e ketë e kjo sirtari këtu. Sirtari parë? Po. Okej. Mjellin e njo, pa me rakë. E një? Thjesht nuk po e gjithë. Ja, ja, ty të ena, të ena. Jo, jo, të ena. U, më falë. Ska gjë. E, po, isha mësuar që mjellin të shiha në këto. Kotë, po justifikohen, po nuk e pash. Tani lukë gjellë, apo lukë nga kjo? Ja, do, po, mirë. Unë që e di këtë. Ja. Ja, mjafton. Okej, po ato që s'kan nga kjo lopata në shpinë, lukë gjellë. Po. Mjafton, lukë gjellë. Mjafton. Apo prapë në vëndun? Po. Apo talëm këshu I ashtë që dukemi që kemi punuar dhe kemi gatuar? Se sa e që është tavolina rrumuj, se dip se kam pështipje, duke që kur dhe jetë një ushim I shisha. Bora, më duhet edhe vaj, që ta hedhim tigan, që të fillojmë skuqje. Vaj, ma thuaj ku është vaj. Vaj. Them ku është vaj, këtu poshtë duhet a kesh vaj. Këtu poshtë. Vetëm kujdesa të etiketën. A, po, po ku ta hedhë vajnë diku tjetër? Po hidhet e një nga ato tasat të ti. Po, po ta hedhë. Në një këshu sa vaj të duhet, Florenca? Ta hedhim këtu në... Jo, sa, sa? Po, hidhet e ka jo ena, s'ka gjë. Më duen 5-6 lugë, 6 lugë. Mojtë sa, se do e hedhë diku, po sa. 6 lugë, ha, da edhësh 6 lugë. 6 lugë? Po. Okej. Se zakonisht vaj, kur bëhen gatime, bëhet për një lugë një person. Ne përdorim vaj, apo mund përdorim edhe, për shëmbull, vaj u liri, apo ku di unë gjatë që mund të shkrysh? Qarë vaj të duam dhe vaj gatimi? Po, mjafton, mund të hedhësh atje të edhe. E hedhim, ja pra zonja dhe zotrinë. Hedhim vaj. Kemi vajnë, mund të hedhë, mos më hidhët të gjysmën, nuk të hidhët ande, hidhë gjysmën. Oke. Du të mbaj një nga to, unë, ku I kërë nga to? Bora, vaj të gjithë, po vaj, jo të gjithë, në dhe lërë aty. Po, ja. Oke. Hëtë, hëtë ma. Oke. Oke, lërë aty ta një dekë. Aty, bravo, Bora. U bë. Do t'i edhim dhe pak majdanoz. Majdanoz, po këtë qepën si dhe përshetën? Jo, qepa është për supën. Anë të për pastaj. Se ta një do fillojnë me supën. Po. Oke. Edhe majdanoz dhe majdanoz I e pata aromë Po, pak sa edhe për këshu për në gjyrë, se na duhet për supën ajë tjetëri. Okej, pastaj që bëjmë? Pastaj do t'i... Pastaj I hamë, apo së të bërë akoma? Do t'i edhe dhe pak djath këshu parmigiano. Okej, unë që thua ti në gordë për djath, do më thënë gjdo loj gjele, gjdo loj vakti, po nuk e shëqërova me djath, është e pa mundur. E beson ti që bëra një tavolin super... të mbushur për vitri. Dhe s'kishte djathë edhe thanë s'pas ke boha si tavolina. Jo, jo, djathin e kisha, sigurisht që e kisha më vetëm, vaj u liri dhe rigon, por në momentin që ula, që isha lodhur jashmase, e vetë mi a gjë që kërkova të haja një co buk të thekur me djathë. Do më thëmë, bërë e gjitha to, Florenca Reci dhe t'haj buk me djathë. Po, buk me djathë desha t'haj. Qofsh ti që jetë, më thëmë, do I haja gjitha të tjera të shoqëruara me djathë.
Un po them, aq që desha ta shijoja, por isha detyruar se gjithë ajo tavolinë me gjithë ato gatime, patjetër që duhet haja. Duhet në çik djalë. E dashur, unë tani do të vazhdoj, do t'i bëj me dorë dhe do t'i hedh për t'i skuqur. Si i bën me dorë? Ja, a, me formën e... Ja. Kështu, të formën të rumbullakët. Po, po, ja, kaq. Edhe i skuqim, po, o? Edhe të nxirësh një piruti aty e bora. Po, pirute. Edhe i kam këtu beso, jo? Bo, Florenca, të më bërë. Po, pse mi? Që ka? Po, frit më i të nxirë piruin. A i kemi këtu pirun? Qa piru? Ja, një piru të zakonshëm, të zakonshëm. Kë? Po, po. Ha, bora. Si kur po të vinë plumbat nga... Moj, Florenca, po dua e në temia të gatimit në shpi, moj, nuk jam suar këshu. Ose merë një shpatu. Po e kishim një këshu të nxere, ku e kishim? Ka pak të nxere. O, bora, po nuk të bën gjëja ka që është nuk ciflosin më tepër. Ti të razojun? Do të bësh qofte ti? Po, ti të razoj qofte pra që të ndihmoj. Këto duhet pishen... Qa njyre duhet marim poshtë që ta kuptojmë ta mamë që janë tjekur? Njyre bezh. Bezh. Bezh e erët, njyre lajthie. Okej, njyre lajthie. Ja si kjo njyra këtu e lojthis. E, është qik në erët, pasaj, anon nga ato njyrat e tokës, nga ato krapet. Bora, hëmi. Ti të razoj? Shikoj. Po i që pjatin, bora. Po i që këtë pirun në vogël, moj Florenca. Po mirë një shpatu, zhjith qërë të duash. Ja, zhjith. Jo, pritë se bëjmë shaka. Po t'i kap me këtë? Jo, jo, jo. Më falni, më falni një mi herë. Ja ku i ke një lukë për ka shuqe, ja mera të shpatullon aty. Jo, jo, tjetërën. A të më vrima. Florenca moj. Po qa bëmi, e bërë emisionin. E bërë emisionin. Salat. Florenca se të... Êshtë në regullë kjo? Êshtë mirë. Hajde, t'i këthesh dot. Hajde, po t'i këthejmë. Pse jo? Ja t'i shofrim. Shika. Atëherë. E prish i qoftën. Jo, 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 nuk ja prish formën. Dalë të lajt duart unë t'i bëjë unë vetë. Florenca, s'ke besim të aftësit e mija? Jo. Po dy qoftë do në thesh mi i prish e qoftë e qa bënë. Po nuk ti kam prish, moj. Ja, një, dy, tre. E këtheve. Ja, pra, Florenca, Reci, kjo jam unë. Dhe sigurisht kjo je ti, po. Unë këtëm duke dhe dojgja nga poshtë, jo, nuk e kam djegur. Dale, Bora, më lërë mua. Ja, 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 ja. Këto ndryshe digjem, po të... Ua, më falni. Më falni. Nuk je për këtë punë. Jo, Florenca, thjesht nuk kam veshur për parë se negatimit. Po punë e madhe. Ta kështë në feshme që mos në ishën fëshur robat, se këto i kemi vetëm për të darë. Unë sot a robat të vë dhe për pajsen. Kuj kemi për pajsen? E? Kuj kemi? E, sësh, ja, sësh këtu. Pa, ta kisha ta dhja unë. Që gjitha taj që nashojmë, për shumëll, te ka bëtë një uzi, e mbajnë edhe taj që janë lokale, restorante, ke parësu që e dënë tjesht video, dhe nuk kanë mundësi që të na dëgjojnë audio, dhe po ta vija unë për parësën, do thoshin, kjo e vogla gatuka. Po, po. Do thoshin për mua, pas taj që gatua ju unë. Po, më iku kjo rast, kështu që, këte pojdo këtu unë, Amvisat mund të shofin dhe një recetën, Bora? Po, e japim edhe një herë recetën në ekran. Po. Unë ndërko po e ledzoj, qofte me oriz. 500 gram oriz, 100 gram djath, një kokër qep, një thelbi udër, 2 vez, 20 gram mjell dhe nene gjik. Këto për 6 persona. Pra për të gjitha ju zonja që nuk e keni bërë ende gati drekën dhe po mendoni se... qa do bëj sot, qa do gatuaj sot, nëse ju kam betur oriz, nga i më përpara, se darkën e vitit rinë, gatuaj me bollëk, dhe sigurisht që do ketë qëfar të mbes, mund të gatuaj një qofte me oriz. Dhe, cila ishte receta dytë, sup me gjeli, me mish gjeli. Nëse ju kam betur mish gjeli prap, mund të avini në pun, sepse mund të bëni receta shumë të shishme. Qoftet jam duke u bërë, dheri në të farë njyre, pas taj dhe i heqim nga tikani? Po, dhe t'i heqim. Ok. Me qa shëqërojnë të Florenca? Po... Me buk, shëqërojnë me buk? Po, jo, me buk. Jo, me buk, me në një loj salce, me në një salce me dzadzici, me qëfar të duham nga këto salcat. Ok. Salc me ullin. Dhe thënë hajën thatë. Salc me avokado. Hajën thatë. Po.
kështu shoqëruar siç janë këto receta tipike me një gotë verë të bardhë, me një gotë verë të kuqe apo si kemi këto? Po dhe ato mund vazhdojnë ose me dhallë, shoqërohen këto me dhallë? Me dhallë, jo, nuk e di, me dhallë si kanë provuar, jo. Po tendencë mund t'i provojmë. Po po, mund provojmë shije të reja, pse jo, qofte me oriz dhe me dhallë, me kos. Pse pilafi shkon me kosin, Florenca? Po, shumë. Po, shumë. Ne kosin ashtu e konsumojmë me pilaf. Besoj që duhet shkoj edhe me këtë. Ëh? Duhet shkoj edhe me këtë. Tani ne tham për 6, po sa kemi bërë këtu? Për 6 persona i thon 12. 2, 4, 6, 8, oh, si kemi bërë gjithë. Po jo, si kemi bërë. Ja, të heqim këtë dorë një herë. Të heqim këtë dorë, ti vendosim të pjatanca që do t'i servirim. Na u hodh një kështu nga sa frikë që ke nga këto. Si quhen këto, Florenca? Mi thuaj pak në gjuhën shkencore, si quhen këto? Spërkatjet. Jo spërkatjet, ciklat. Cikla, mund t'i themi cikla? Po cikla. Ciklat e vajit. Ciklat e vajit. Po pra. Bora, në thuaj se kalove ti natë në vitit 3000? Unë... Apo fjetë e gjumë? Jo, jo, i sekundë, të rësa. Fjetë të gjithë gjumë. Mirë, unë gatova e pare punës. Po. Asë kush nuk e beson me aftësit e mija në guzhinë që jësa po ishin në këto momente, por gatova. Gatova bëra vetëm baklavan. Dhe me këta hoqa qafe të gjithë darkën e vitit 3000, mund të ambila gojën të gjithë dhe duke thënë, kam bërë baklavan unë. Se nuk është të thjesht, Florenca Reci, të bësh baklava turke me 125. Me 120 e bora? 120. Të lumë, bora. Po. E ke nxjerë në Instagram? Në Instagram kanë nxjerë procesin e bërjes, që nga tërholja, që nga zërnja brumi, që nga tërholja, që nga të gjitha të gjitha me radhë. Një qofte na u prish. Nuk e prisha unë atë, Florenca. Ti e nga të smove. Ua, ti e nga të smove. Sy për sy ta bën këtë. Jo, unë e prisha. Ti e nga të smove që në fillim. Kusha prishin formën qoftes. Nuk e di kjo soba pse s'paska dhe fuqi zjarri. Kur nuk e mirë asnjëra nga ne për si për fajin, e ka fajin soba atëherë që qofta nuk po, prish. Një nuk prish. Ja, Florenca. Për këtë e kisha fjalën pak më herë. Pak më parë. Po. Për spërkatjen. Me cirka vajit, stërkat, stërkat, cërkat, si të duam, leti quajmë. Tani, do jedhim kështu si për neve, kur t'jente pjata, apo mjafton t'i shoqëroj gjithë kush, kur i vendosim këto, do jedhim t'i shka si për, apo? Cash pra mund t'i hedhim qëfar do loj salse, por jo t'ja hedhim si për, mund t'a shoqërojmë rrët e përqerë. A, t'a shoqërojmë më vete? Po, më vete. Okej. T'a heqim një qik të që na u prish, se na prish... Na prish i bukurin e pjatës, vetëm njëne. Florenca, a e bërni dhe ju në shtëpinë tuaj kështu që kush formë, për shembull, ose format e baklavas, ose një lloj ushqimi që nuk dilte i bukur estetikisht, se ka përbërja mund të ishte shumë cilësor, ju e hanit vetë edhe miku t'i jepnit atë më të mirën? Po s'diskutohet, është logjike. Që ka vetëm familjen time. Jo, jo, po është për të tërë kjo, se nuk mund t'i japësh miku. Ju e bëni edhe me baklavan, Florenca? Patjetër. Mi jepni më atë të mesit, e filloja baklavan, këtë e mbaj më mirë nga mamaja ime. Ato anash i hanim neve dhe gjithmonë mesin e ruamin për miqt. Po, si vjetë ti e bërë baklavan? Po, e bëri nusja kësi. Po, mi dumë shindua. Po. I pas kanë gjarë vjetës. Po. Ha. E shikoj që... Po, baklavan si e bëtë? E bëtë turke, e bëtë... Turke, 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 turke. Po, thënë, pas ka bërë si mua? Po, si ty, si ty. Jo, është njërë sa mua, besoj. Se di, se kam provu tënden, po atë që kështë bërë nusja ime, e kështë bërë shumë të mirë. Po sigurisht është nusja jote. Dhe ne nga ana televizive, do më thëmë, mund t'jemi një qip nusë e vjerë, Florenca. Po, jemi. Flas për pjesën... Jemi, jemi. Jemi, Bora. Televizivisht, quemi kështo. Ja, po, pa tjetër. Të uroj që të kesh vjerë në shpi. Si moj? Që ishte e gjuri? Të uroj... Florenca. Pse, që bënë? Kujdes. Se moj? Dhe pse? Si të kemë vjerë në shpi? Po sepse do të ndimoj për çdo gjë. Do të ndimoj për çdo gjë. Këtu ndryshon puna. Sepse thjesht është të tuaj. Qëroje. Mund të thuash për shumull që nuk e dua vjerën për shumë arsye, sepse dua të jem e lirë, dua të rrisit dua. Por ama kur me ndonë ato... Barku në fund të ditës... Kur i gjen gatimet gati, çdo gjë të fshirë, të pastruar. Jo, po ti ta shoqërosh kështu urimin tënd. Thua se turoj ti jesh me vjerrë në shtëpi, me vjerrë që ditë gatuaj. Po pse? Nuk ditë gatuaj, domethën ka vjerra që gatuan, por që ditë gatuaj shumë mirë. Në përgjithësi. Që të lëpish gishtat. Ti jesh nga eksperjenca ato, nuk besoj që të ketë vjerrë që nuk ditë gatuaj, nuk besoj. Se di, në shoqërinë time nuk kam pasur ndonjë. Jo, thjesht kanë nuse që janë pa shije. Kjo po, kjo që ndronë. Okej. Ja, do bëjmë dhe këto bora dhe do fillojmë supën. Unë për të reguar që po mere me një punë, kodë do më thëmë, për qëroj një karotë. Jo shumë mirë, se na duhet për supën. Na duhet për supën, unë po i bëj gati.
kështu që e mund kishim dhe atë thikën tjetër që është më kollaj për ha, se e mbarove dhe pak e bura. Mirë, ndërkohë që ne i bëjmë gati, ti si thuaj që ne të shkojmë në pak publicitet. Po, pa tjetër. Dhe pastaj i rikthehemi nga kjo karrotë që është e pa qëruar. Pas publicitetit do t'jetë e qëruar.